filluan shëtitjet me karrocë. Moderatori Arban Osmani pozon për herë të parë me të birin dhe ka dy fjalë për partnerin e saj. Arban Osmani është bërë nën për herë të dytë pak ditë më parë. Ajo ka sjellë në jetë një djalë që e ka pagëzuar me emrin e veçantë Diell. Pak çaste më parë, Arbana ka ndarë foton e parë me të birin gjatë një shëtitjeje. I vogli ndodhej në karrocë, ndërsa fotoja shkrepur në natyrë nga Eduardi. Benefitet e të pasurit një artist në familje, foto të bukura pa mundim, ka shkruajtur Arbana krahas fotos.